Organizata për qëndruar tek të drejtat e njeriut Amnesty International ju ka bërë një thirrje liderëve botror në këtë periudhë pandemie. Loneta nga Kubi na jep më shumë informacion. Po, Bruna, Amnesty International është fokusuar pikërisht edhe një herë tek të drejtat e njeriut duke i bërë thirrje liderëve botror që të mos shfrytëzojnë pandeminë COVID-19 për të zgjeruar apo për të abuzuar me pushtetin e tyre dhe në vend të kësaj më mirë të ndihmojnë doktorët dhe infermierët që po përballen me COVID-19. Gjithashtu, Amnesty International jep edhe disa shembuj të shkeljes të drejtave të njeriut gjatë kësaj periudhe në vende të ndryshme. Për shembull në Venezuelë, një gazetar është arrestuar ndërkohë që raportonte për COVID-19. Në Kambodxha është përdorur dhe shfrytzuar kriza me koronavirus për të arrestuar 17 kritik, por gjithashtu shkelje janë bërë edhe në Tajland, në Hungari dhe në Sri Lanka. Dhe gjithashtu, duke dhënë edhe këta shembuj, Amnesty International bën thirrje që të mos shfrytëzojmë COVID-19 për të shkelur të drejtat e njeriut, pasi ne, si pas Amnesty International, po ju vëzhgojmë. Dhe në këtë mënyrë, ata bën thirrje që nuk do ju lërë të shpëtoj asnjë rast, dhe në këtë mënyrë do të tregojnë se cilat janë shkelje që do të bënë në mbar botën nga liderët botror, Bruna.